Përshëndetje nxënës të dashur, shpresoj që jeni mirë. Në lëndën e gjuhës Shqipe, do të mësojmë për rrethanorin sot. Pra, do të identifikojmë ose të dallojmë rrethanorin në fjali duke përdorur pyetjet që ka ai sipas llojit. Si gjithmonë, të ftoj që të marrësh me vete mjetet. Pra, do të kesh afër vetës librin e gjuhës Shqipe dhe të hapësh në faqe 89. Gjithashtu, merë fletor në gjuhës dhe kimikin ose lapsi. Atëherë vazhdojmë. Po e shohim një djalë i cili po vrapon. Çfarë do të bëjmë? Do të shikojmë pyetjet dhe më pas do të mundohemi të gjejmë fjalën për kace që përshtatet me atë pyetje. Dhe me figurë, sigurisht. Kur vraponte gramusi? Pra, duhet të gjejmë kohën se kur ka vrapuar gramusi. Dhe formojmë fjalin. Në mëngjes, gramusi vraponte. Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Përse vraponte shumë shpejt gramosi? Pra duhet ta dim arsyen se përse ka vrapuar kaq shpejt. E formojmë fjalin. Gramosi vraponte shumë shpejt për të zënë autobusin. Pra e kuptuam arsyen. E kuptove? Nëse po, atëherë po vazhdojmë me figurën e radhës. Pra vazhdojmë njësoj. Si i shikonte macja duart e gjyshes? Macja shikonte duart e gjyshes me vëmendje. Pra këtë të reguam mënyrën se si ka shikuar macja. Ku vendoste gjyshja penjë? Pra këtu e kemi, duhet të tregojmë vendin dhe formojmë fjalin. Gjyshja vendoste penjë në çdo pjesë të shallit. Dhe në fund, e kemi një vajzë e cila po lexon. Pse i shkëlqenin syt erës? Erës i shkëlqenin syt nga lumturia. Sa lexoj ajo? Pra këtë duhet ta gjejmë sasinë. Ajo lexoj librin për 3 orë. Pra këto ishin disa shembuj që i përdorëm një pjesë të gramatikës. Dhe ajo është rrethanori. Rrethanori është gjymtyrë plotësuese e fjalisë. Rrethanori është pjesë e grupit të kallëzuesit, pra bën pjesë të kallëzuesori. Rrethanori lëviz brenda fjalisë dhe nuk e humb kuptimin, fjalia. Dhe rrethanori gjendet me pyetjet ku, kur, si, sa, pse dhe përse. Tani të shohim llojet të rrethanorit dhe të marrim nga një shembull për cilindra. E kemi rrethanorin e kohës. Rrethanori i kohës mund ta gjejmë me pyetjen kur. Rrethanori i kohës tregon kohën kur kryhet ose përfundon një veprim. Për shembull, Beni u largua nga palestra në mbrëmje. Fjala me ngjyrë të kuqe është rrethanor i kohës dhe kemi gjetur me pyetjen kur. Kur u largua Beni nga palestra? Beni u largua në mbrëmje. Lloji tjetër i rrethanorit është rrethanori i vendit, që gjendet me pyetjen ku.
Rrethanori i vendit tregon vendin se ku kryhet ose përfundon një veprim. Për shembull, Mira bërriti në shtëpi në orën 20. Pra, rrethanori i vendit është në shtëpi. Ku bërriti Mira? Ajo bërriti në shtëpi. Kemi rrethanorin e mënyrës. Rrethanori i mënyrës gjendet me pyetjen si. Dhe ai tregon mënyrën se si kryhet ose se si përfundon një veprim. Për shembull, shkallët e stadiumit u mbushën plot e përplot. Pra, rrethanori i mënyrës është plot e përplot, sepse e kemi gjetur me pyetjen si. Si u mbushën shkallët e stadiumit, ato u mbushën plot e përplot. Lloji tjetër është rrethanori i sasisë, që gjendet me pyetjen sa. Rrethanori i sasisë tregon sasinë e kryerjes ose përfundimit të një veprimi. Për shembull, gara zgjati 10 minuta. Rrethanori i sasisë është 10 minuta. Sa zgjati gara? Pra e zgjati 10 minuta. Rrethanori i radhës është rrethanori i shkakut. E gjej me pyetjen pse. Rrethanori i shkakut tregon arsyen apo shkakun e kryerjes ose përfundimit të një veprimi. Për shembull, u djersita nga vapa. Pse u djersite? Nga vapa. Rrethanori i qëllimit gjendet me pyetjen përse, dhe rrethanori i qëllimit tregon qëllimin e kryerjes ose përfundimit të një veprimi. Për shembull, sot shkova në Durrës për pushime. Përse shkove në Durrës për pushime? Pra, është rrethanori i qëllimit. Këta ishin pra 6 llojet e rrethanorit, të cilat i sqaruam se çfarë janë dhe me cilën pyetje mund t'i gjejmë më lehtë. Por mos harro, rrethanori lëviz leshëm brenda fjalisë. Për shembull, nesër do të shkoj herët në bibliotekë. Nëse ndrojmë vendin rrethanorve, pra do të shohim se nuk humbet kuptimi. Këtë fjali mund të ndryshojmë kështu. Nesër, në bibliotekë do të shkoj herët. Ose, mënyra tjetër, herët do të shkoj nesër në bibliotekë. Pra po e vërejmë që rrethanorët, edhe pse kanë ndryshuar vendin, fjalia ka ende kuptim. Nëse i ke të gjitha të qarta dhe i gati të vazhdosh, atë të ftoj që të marrësh librin e gjuhës shqipe dhe të hapësh në faqe 89. Besoj që e hape dhe nuk do të kesh vështirësi që t'i plotësojmë ushtrimin të dhëna bashkë. Pra, kemi ushtrimin e parë, ku kërkesa e parashtruar është kështu. Cilave pyetje u përgjigjen rrethanorët me shkronja të zeza? Thoni llojin e tyre. Erdhi mëngjesi i së shtunës. Në këtë ditë vere, gjithë natyra kundërmonte freski. Jeta shkëlqente. Muzika buqiste në çdo kënd. Ndërsa, në zemrat e reja, kënga rrithte vetvetiu. Gëzimi i madh pranveror, vihej re në fytyrën dhe në ecjen e çdo njeriu. Pa këtu e kemi një tekst, ku fjalët me ngjyrë të zeza duhet të përdorim dhe të gjejmë pyetjen. Pra, me ngjyrë të zezë është
në këtë ditë vere. Këtë e gjim me pyetje kur, dhe është rrethanur kohë pra, sepse po e tregon kohën. Kalojmë të fjala tjetër. E kemi fjalën në çdo kënd. Me çfarë pyetje mund ta gjim? E gjim me pyetjen ku, dhe është rrethanur vendi. Vazhdoj me fjalën e radhës, në fytyrën dhe në ecjen e çdo një njeriu. Pra dhe kjo është një rrethanur kohë, dhe gjej me pyetjen ku. Në mënyrë të njëjtë, vazhdo t'i gjesh edhe pjesën tjetër të mbetur të tekstit. Provani të hisni rrethanorët. A është të pranueshme fjalia? Pra, të teksti i dhën, të cilin e lexuam pak më parë, do t'i largojmë rrethanorët dhe do të shohim nëse është të pranueshme ose kuptueshme fjalia. Pra, me gjysh të zezë është në këtë ditë vere. E largojmë këtë fjali. Gjithë natyra kundërmon të freski. Pra, a mund të ketë kuptim kjo fjali apo jo? Vetëm se, mos harroni, sepse gjithë, fjala gjithë, duhet të filloj me shkruajtje të madhe. Nëse, nuk ekziston rrethanori. Kalojmë tani me largimin e rrethanorit tjetër, në çdo kënd. E lexojmë fjalinë. Muzika buqiste, ndërsa në zemra të reja kënga rrithte vetvetiu. Pra edhe kjo fjali ka kuptim edhe me mungesën e rrethanorit. Gëzimi i madh pranveror vihej re në fytyrën dhe në ecjen e çdo njeri. Nëse lexojmë fjalin, është gëzimi i madh pranverur vihej re. Kalojmë në ushtrimin numër 2. Cilave pyetje u përgjigjen rrethanorët me shkronja të kuqe? Thoni llojin e tyre. Të shohim fjalët me ngjyrë të kuqe. Pra është fjala atë qast. E gjim me pyetjen kur, dhe është rrethanor kohe. Fjala radhës është nga dera. Mund ta gjejmë me pyetjen ku. Dhe është rrethanor vendi, sepse po e tregon vendi. Duke kënduar, e gjejmë mënyrën, pra me pyetjen si. Dhe është rrethanor mënyrë. Në formë të njëjtë, vazhdo edhe me fjalët e tjera të tekstit. Dhe detyra e fundit, ushtrimi nr. 3, unë vetëm dua sqaroj që më pas të vazhdoni në mënyrë të pavarur. Në detyrë kërkohet që të gjejmë rrethanorët duke bërë pyetjet, thani llojin e tyre. Pra, këto e kemi një rrethanor që është me një herë. Është rrethanor kohe dhe gjejmë me pyetjen kur. Një rrethanor tjetër është pas një minute, është rrethanor kohe prap, dhe gjejmë me pyetjen kur. Me vrap, gjimi fluturoj me vrap. Si fluturoj gjimi? Ai fluturoj me vrap. Pra është rrethanor mënyre, dhe kemi gjetur me pyetjen si. Në fund, i keni detyrat e shtëpisë, ku duhet të plotësosh ushtrimin e katërt në faqe 90. Fëmijë të dashur, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Miropafshim.